Mirdita shikues të nderuar. Këtë javë është bërë një vit që nga sulmi i 7 tetorit, kur grupi terrorist Hamas vrau mbi 1200 izraelit, ndërsa mori mbi 200 pengje. Në anën tjetër, Izraeli u kundërpërgjigj me ofenziva erore, fillimisht e cila u pasua nga ajo toksore. Një vit pas, lufta në lindjen e mesme po vazhdon, duke zgjeruar edhe frontet. Për këtë, por edhe çështje të tjera, do të bisedoj me ambasadoren e Izraelit në Kosovë, Tamar Ziv. Do t'jemi bashkë 60 minutat në vazhdim dhe fillimisht lajmet kryesore të ditës, dhe këta janë titujt kryesor. General Majori italian Enrico Barduan merr komandën e KFOR-it, admirali i NATO Stuart Munch thotë se Aleanca kërkon që ura hibrid të mos hapet tani për 8 pjesë e dialogut. Vetëvendosja bojkoton seancën e jashtëzakonshme të thirrur nga PDK-ja për bisedat Kusari Radojčić. Opozita kërkon hetim e shkarkim të saj pas përgjimeve. I dërguari special i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor Aleksandar Kasanov, pas takimeve që pati të njëjtën me krerët e shtetit, sot ka mbajtur takime me liderët e opozitës. Një person ka vdekur e një tjetër është lënduar pas një shpërthimi në një pompë derivatesh në Pej, ende nuk dihen arsyet e shpërthimit. Është bërë ndërimi i komandës së KFOR-it në Kosovë. Generali Özkan Ulutash ja ka dorëzuar këtë post e general majorit italian Enrico Barduan. Generalit italian detyra i është dorëzuar në një ceremoni në shtabin e KFOR-it në Prishtinë, ku kanë marrë pjesë edhe presidentja Vjosa Osmani, kryeministri Albin Kurti e ministra e ambasador të huaj në Kosovë. Barduan pritet të jetë në këtë detyrë për një periudhë një vjeçare. Me këtë rast, presidentja Vjosa Osmani ka theksuar se institucionet do të vazhdojnë të punojnë në ngushtë me KFOR-in për të treguar që Kosova mbetet vend i qetë, i sigurt dhe paqësor. Osmani po ashtu i dhuroi medalje presidenciale ushtarake generalit të deritanishëm të ushtrisë turke Özkan Ulutash. Major General Barduani to symbolize Komandanti i komandës së forcave të përbashkëta aleate në Napoli, admirali Stuart Munch, ka theksuar se Aleanca po kërkon që ura hibrid të mos hapet në këtë moment dhe se kjo është çështje që duhet të jetë pjesë e dialogut. Sipas tij, çështja e urës është politike e jo ushtarake dhe se hapja e saj mund të shkaktojë dëm në aspektin e sigurisë së përgjithshme. Politika e NATO-s është që të mos hapet në këtë kohë, do t'i nënshtrohet dialogut. Është një çështje politike dhe jo ushtarake. Kjo është për shkak të gjasave që mund të shkaktojë dëm dhe ambient jo të sigurt, ka thënë ai në konferencën e mbajtur pas ndërimit të komandës së KFOR-it. To work with capacity building with KSF. That's a separate. Vazhdojmë me informacionet të tjera të ditës, ku deputetët e lëvizjes vetëvendosje kanë bojkotuar seancën e jashtëzakonshme të thirrur nga Partia Demokratike e Kosovës e lidhur me përgjimet e publikuara, ku supozohet se shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila komunikon me kriminalin Milan Radojčić. Iniciuesit e këtij debati kanë kërkuar nga prokuroria e shtetit të nisë hetim penal mbi bisedat e Kusari Lilës me Milan Radojčićin, duke e quajtur këtë cenim të sigurisë kombëtare. Sipas shefit të grupit parlamentar të PDK-s, Abelar Tahiri, është një fatkeqësi e madhe që partia në pushtet po i ikën ballafaqimit me të vërtetën. Në emër të LDK-s, deputeti Anton Çuni ka thënë se prapa marrëveshjes së fshehtë mes Kusari Lilës e Radojčićit qëndron kryeministri Albin Kurti, ndërsa kryetari i AK-s Ramush Haradinaj ka theksuar se Milan Radojčići është kthyer në Kosovë me ardhjen e Kurtit kryeministër. Ai ka shtuar se Kusari Lila duhet të shkarkohet. Kemi mrinë në një pikë ku bija sërbe, shërbimet sërbe përmes Milan Radojčićit, tek lëvizja vetëvendosje, përmes Mimoza Kusarit Lilës, ne na kanë imponu agjendën e kuvendit. Dhe ajo që më intereson sot mua është me po se cilat janë projekt ligjet dhe cilat janë politikat që lista sërbe në ndikimin e Milan Radojčićit, zbashku me lëvizjen vetëvendosje, i kanë miratu nga marsi i vitit 2022 deri në tetorin apo nëntorin, marsi i vitit 2021 deri në tetorin e vitit 2022. Cilat janë çështjet e përbashkëta që këta i kanë shtyr? Nuk jeni fajtori kryesor. Fajtori kryesor është lideri juaj, kryeministri Albin Kurti.
Nuk e di se si ju ka detyruar që të aranjoni marrëveshje me kriminalin, krijesën e inteligjencës së Serbisë. Por kuptojeni se jo për mbretin tuaj në tabelën e shahut nuk jeni mbretresha e tij, nuk jeni as spioni i tij. Me këto kapërcime që i bënin nga tabori i tij, e kaloni në taborin e kundërshtarit, e prap ktheheni mbrapa te mbreti kur i ka punë të keq, apo e deni se cila figurë e shahut jeni për mbretin tuaj. Që nga ajo kohë, që nga e ditë e bashkëtisjes, kryetaria të hershëm i qeverisë Ramush Haradinaj, deputeti i sotëm, kryetaria e Aleancës, s'ka komunikim me zotin Radojqis çfarë do natyre. Dhe kush e ka çfarë do të dhane të këtij komunikimi, e lus qitën e publikisht sot e ku doni. E dyta, kur e ka ndjek drejtësia jonë në të kohë, ai ka pas drejtat e veta me u përgjegjë drejtësisë dhe me ardhë me u përballë me ligjin. E ka zgjedhur një rrugë tjetër të ikjesh nga drejtësia dhe si ikur pra, ndikimi i këtij në proceset e brendshme në Kosovë është rishfaq me ardhin pushtet të Albin Kurtit. Deputetja e Lëvizjes Vetëvendosje Drita Millaku i është bashkuar Lidhjes Demokratike të Kosovës. Aderimin e Millakut në këtë parti e ka konfirmuar kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku. Ajo i bashkohet familjes son politike në rrugtimin e përbashkët që na pret përpara. Ky vendim i saj për të qenë pjesë e radhëve tona është jo vetëm një dëshmi e përkushtimit të saj politik, por gjithashtu një tregues i qartë se vizioni dhe programi i LDK-s për Republikën është i duhur i sot, ka shkruar Abdigjiku në Facebook. Ai e ka quajtur deputeten Millaku si aset të rëndësishëm për partinë e tij. I dërguari special i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Aleksandr Sasha Kasanov, pas takimeve që pati të enjtën me krerët e shtetit, sot ka mbajtur takime me liderët opozitar. Pas takimit, LDK-ja në një postim në Facebook ka shkruar se kryetari Lumir Abdigjiku ka theksuar shqetësimin e kësaj partie për raportin e dëmtuar të qeverisë së Kosovës me SBA-n, si dhe me partnerët e tjerë strategjik, politik dhe të sigurisë. Ndërkaq në takim me zyrtar të Partisë Demokratike të Kosovës është diskutuar për zhvillimet aktuale në vend dhe rajon. Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi ka thënë se Kosova duhet të bashkërendohet me aleatët. E kryetari i AK-s Ramush Haradinaj ka thënë se vetmja rrugë përpara është partneriteti me SBA-n. Kryetaria e Komisionit për Mjedis, Ushqim, Bujqësi, Planifikim dhe Zhvillim Fitore Pacolli ka thënë se si komision kanë gjetur se 2 prona publike janë tjetërsuar jashtëligjshëm. Ajo ka thënë se komisioni ka realizuar 2 hulumtime të ndara për të 2 pronat, njëra prej të cilave sipas saj gjendet te Fakulteti Teknik e tjetra te RTP-ja. Pacolli ka thënë se pas një konference që kanë të premten, gjetjet e tyre do t'i dorëzojnë te prokurori i shtetit. Profesionistë shëndetësor u kanë bërë thirrje prindërve që të kujdesen më shumë për fëmijët që përdorin teknologjitë. Ata theksuan se përdorimi i tepruar lë pasoja të mëdha në shëndetin mendor dhe bën thirrje që të hapen këshillimore për prindër e edhe të ndalohen platforma sociale sikur TikToku. Në ditën e 2 të Kongresit Ndërkombëtar, Shëndeti Mendor, Sfidat dhe Ardhmja, është shtruar nevoja që fëmijët të merren në mbrojtje nga pasojat që të talë përdorimi tepruar i teknologjisë.
Gjezite Lumi, e cila është psikiatre e fëmijëve dhe mjeke në Zvicër, shtroi nevojën për më shumë kujdes nga prindërit. Prindi e sjell fëmijën se rrin deri në 7 orë, fëmiu 5 vjeçar rrin deri në 7 orë në telefon dhe sjell mi ndihmu, po kur presin atë dhomën e pritjes me shku mi marti i vrej nga dritarja që edhe nana është në telefon, edhe baba është në telefon, plus fëmijët ja kanë dhënë telefonin lun. Si do mi ndihmu ti si psioterapeut? Dhe prandaj unë them që duhet me punu me prind. Ajo dha edhe një propozim. Ajo që kishin më e mira që nuk di që është në Kosovë, tani unë që kam filluar dhe në punën e re është këshillimorja familjare. Këshillimore familjare do të thotë psikoterapeut, je mjek, psikolog, logoped, pedagog, atje kanë qasje të gjithë. E psikiatri Burimeta kërkoi ndalimin e rrjetit social TikTok në Kosovë, duke theksuar se efektet e tij negative te të rinjt janë alarmante dhe kërkojnë veprime konkrete nga institucionet. Nëse një platformë sociale, siç është TikTok, dhe e cila po penalizohet në shumë vende të zhvilluara dhe në Amerikë që të ndalen nga përdorimi, sidomos nga përdorimi edhe në institucionet publike, mendoj që duhet të merren hapa sa më parë që me të vërtet, për shkak të këtyre efekteve negative, të diskutohet çështja e mundësisë që edhe të ndalet përdorimi i një TikToku në territorin e Kosovës. Psikologët u kanë bërë thirrje politik bërësve për ndërgjegjësim më të madh për të adresuar problemin e shëndetit mendor. Kryetari i shoqatës së psikologëve të Kosovës, Ilir Havolli, tha se është shqetësuese mungesa e psikologëve klinik nëpër komuna. Që me të vërtet, ne duhet veprojmë dhe të reagojmë në mënyrë imediate në inkorporimin e psikologëve në për strukturat e ndryshme publike, duke filluar nga shëndeti primar, sekondar, terciar, nga sistemi arsimor e tjera. Kongresi Shëndeti Mendor, Sfidat dhe Ardhmja është bashkë organizuar nga Shoqata e Psikologëve të Kosovës dhe ajo e Shqipërisë, me rastin e ditës botërore të shëndetit mendor. Dhe zhvillimi i tyre. Këtë vit çmimi Nobel për paqe i është dhënë grupit japonez Nihon Hidankyo, organizate të mbijetuarve të bombave atomike në Hiroshima dhe Nagasaki. Ata janë shpërblyer për përpjekjet kundër përdorimit të armëve bërthamore dhe për demonstrimin se pse këto armë nuk duhet të përdoren më kurrë. Grupi japonez Nihon Hidankyo i përbër nga të mbijetuar të sulmeve me bomba atomike në Hiroshima e Nagasaki është laureati si vjet mi çmimit Nobel për paqe. Çmimi për lëvizjen që për kauze ka thirrjen për braktisje të armëve bërthamore është ndarë si një paralajmërim për vendet që i posedojnë armët e tilla të asgjësimit në masë për të mos i përdorur më ato. Tek e argumentoi çmimin ndarë të mbijetuarve të sulmeve atomike në Japoni, Jorgen Vatne Fridnes, kryetari i Komitetit të Nobelit, e theksoi përjetimin e rënd në për të cilin ata kanë kaluar. The hibakusha helps us describe Të mbijetuarit na ndihmojnë ta përshkruajmë të papërshkrueshmen, ta mendojmë të pamendueshmen dhe t'i kuptojmë dhembjen dhe vuajtjet e pakurueshme që i shkaktojnë armët bërthamore. Komiteti Norvegjez i Nobelit synon që kësaj ta potencojë një fakt trimërues. Asnjë armë bërthamore nuk është përdorur në luftë në afër 80 vjet. To acknowledge one encouraging fact. E kur e mori lajmin për çmimin, kryetari i dekës së Hidankyos në Hiroshima, Tomoyuki Mimaki, u përlot nga gëzimi. Çmimi Nobel për paqe për Hidankyo, është kjo e vërtet apo është ëndër? Derdha disa lot gëzimi, me që u pushtova nga emocione. Zemra më mbush me shumë emocione. I themeluar më 1956, grupi japonez punon me të mbijetuarit nga e gjithë bota për t'i ndarë dëshmitë e tyre rreth dëmtimit mizor dhe vuajtjeve që i shkakton përdorimi i armëve bërthamore. Japonia është përballur me 2 sulme me armë të asgjësimit në masë. 6 gushtin e 1945-s, një avion amerikan lëshoi bombë me uranium mbi qytetin e Hiroshimës, duke lënë të vdekur rreth 140.000 njerëz. E 3 ditë më vonë, bomba e dytë që u hodh në Nagasaki shkaktoi edhe 70.000 të vdekur të tjerë. Puna e grupit filloi pothuajse një dekadë pas shkatërrimit të Hiroshimës dhe të Nagasakit.
E për çmimin, grupi japonez u zgjodh nga Komiteti Norvegjez i Nobelit nga mesi 197 individëve e 89 organizatave të nominuara. Çmimi ka vlerë monetare prej rreth $1 milion. Complete destruction is said to have resulted. Forcat izraelite shënjestruan një kull vëzhgimi të paqëruesve të OKB-s në jug të Libanit, duke i lënë të lënduar të paktën 2 prej tyre. Sulmi së premtës është i treti radhazi që është ndërmarrë ndaj paqëruesve nga ushtria izraelite, që kur Izraeli i nisi bombardimet në Liban kundër Hezbollahut. Gjatë së enjtës u patën vrarë në Beirut 22 persona e janë lënduar më shumë se 100 të tjerë, bën të ditur autoritetet libaneze. E në zyrën e OKB-s për të drejtat e njeriut, thanë se mbi 100 mjekë e punonjës të emergjencës janë vrarë në Liban, që nga nisja e konfliktit mes Hezbollahut dhe Izraelit një vit më parë. Konflikti ka nisur kur grupi militant ka kryer sulme në mbështetje të grupit militant palestinez Hamas në fillim të luftës në Gaza. Është intensifikuar shpejt gjatë javëve të fundit, pasi Izraeli nisi bombardimet në pjesë të ndryshme të Beirutit. Dy ditë pas uragani i fuqishëm Milton goditi bregun lindor të Floridës, autoritetet raportuan se janë evidentuar të paktën 16 të vdekur, si pasojë e errave dhe të rreshurave të fuqishme të shiut që i stolli stuhia. Banorët të Floridës janë paralajmëruar të mos i vizitojnë zonat e goditura, pasi uragani solli tornado për mbytje dhe stuhi. Më shumë se 3 milion shtëpi e biznese janë ende pa energji elektrike, ndërsa guvernatori Ron DeSantis paralajmëroi për më shumë përmbytje në ditët në vijim. Ai dhe zyrtarët e shtetit u kërkuan banorëve që t'i lojnë punonësit e shpëtimit të kontrollojnë zonat e prekura përpara se të kthehen në shtëpitë e tyre. Milton e goditi Floridën si stuhi e kategorisë së tretë, duke i dhënë goditjen e dytë brenda pak kohëve këtij vendi që u përball me uraganin Helen. Shirat e dendura pritet të shkaktojnë përmbytje përgjatë lumenjve e liçeneve në Florida edhe në ditët në vazhdim. Milton është tashmë uragani i 5 më i fuqishëm i regjistruar në Atlantik. Sulmues të armatosur kanë vrarë të paktën 21 persona në një minier të qymyrit në provincën Ballochistan në jugperëndim të Pakistanit. Zyrtarë të policisë lokale bën të ditur se sulmuesit e bastisën objektin e strehimit të punëtorëve në minierat e kompanisë së qymyrit United në distriktin Duki, gjatë orëve të hershme të së premtes, duke shtënë mbi ta. Punonësit janë sulmuar me raketa hedhës dhe me granata dore, bëri të ditur policia. E një imbjetuar tregoi se ka parë edhe një dron në ajër. Shefi policisë Asim Shafi bëri të ditur se besohet që sulmi është kryer nga rreth 40 persona, të cilët më pas kanë ikur gjatë natës. Në polici kanë konfirmuar se 4 nga viktimat ishin afgan, ndërsa të tjerët nga zonat e Ballochistanit. Deri më tani, asnjë grup nuk e ka marrë përgjegjësinë për vrasjet. Dhe si që paralajmëruam të nderuar shikues, sot do të bisedoj me ambasadoren e Izraelit në Kosovë, Tamar Ziv, pra këtë javë është shënuar edhe një vit që nga masakra e 7 tetorit e po ashtu edhe prej një viti kur edhe po vazhdon lufta në lindjen e mesme. Miss Ambassador, good afternoon. Good afternoon. 1 year after October 7 massacre, how can you describe Israel 1 year after? Well, as you said, this week we marked 1 year since the October 7th massacre. This has been an extremely difficult year for every Israeli. As you know, on the massacre of the 7th of October, 1,200 people were murdered, burned, raped, tortured, babies, elderly, Holocaust survivors without any differentiation. And 250 Israeli citizens were abducted and taken hostage into the Gaza Strip. Up till today,
101 hostages are still in the Gaza Strip under the worst conditions possible. Since October 7th, unfortunately, we've been in a very difficult war with Hamas and with Hezbollah, who decided to join forces with Hamas on the 8th of October, and without any provocation, just started fighting against Israel and shooting, firing missiles. Up till today, from Lebanon, more than 10,000 missiles of different types have been shot at the territory of Israel, and 9,500 from Gaza. So this has been a very, very difficult year. This has actually been a year in which Israel has been fighting on 7 different fronts. We've been fighting, unfortunately, with Hamas in Gaza, Hamas in the West Bank, and Hezbollah in Lebanon. Additional Iranian proxies, the Shiite militias in Iraq, the Shiite militias in Syria, the Houthis from Yemen, and of course, as we call them, the head of all of this is Iran. Iran is the head of the octopus, and it's sending out its arms as its proxies, all the 7 proxies that I just mentioned. But the root for all of this violence and for all of this warfare is Iran. 1 year after, we are talking also about some different circumstances, considering the fact that already there has been at least 2 direct attacks from Iran, and Israel has announced that soon, we will see when, there will be a response to the second attack that happened a few days ago. What are the circumstances in the region now, and what are the risks that the conflict can be expanded to different countries? Well, as you know, on the 14th of April, Iran decided to launch more than 200 ballistic missiles and other long-range missiles at Israel. And just a few days ago, they decided for the second time to launch these missiles in retaliation for, I guess, the damage that we've done to their favorite proxy, Hezbollah, which in the last 2 weeks, after we tried for months and months and months to foster a diplomatic solution for the situation in Lebanon, and trying to, through the international community, to convince the Hezbollah to disconnect the link that they created, that as long as they're fighting in the Gaza Strip, then Hezbollah would fight with Israel from the north. So we decided to change the game, and we started to fight more fiercely against Hezbollah. And Hezbollah is an organization that Iran has been investing more than $1 billion every year in building up their military capabilities, which are immense. And we're just now discovering how immense these capabilities are, because we're now doing some surgical incursions into the southern part of Lebanon, and we're discovering that in almost every village in the southern part of Lebanon, in almost every house, there are caches of weapons and missiles and grenades and communications equipments and so on and so forth. So this extreme military buildup, which intention was to do a similar October 7th attack in the north of Israel, is all something that Iran has been formulating, has been planning, has been working on for more than 20 years. And also now, Iran attacked us one-sidedly. And of course, I think Israel has no other choice but to retaliate. Yes. Let's focus on another perspective of what is happening for more than 1 year already. And
that is the narrative of the war. And is that current narrative and a hybrid war taking place which tends to distort Israel's purpose in fighting these terrorist groups? I think that there has been a terrible distortion of the narrative around the world. And I think the world has really forgotten what has happened on October 7th. The fact that Hamas decided to attack ferociously Israel with thousands and thousands of its warriors to do crimes against humanity of the worst type, really the most horrible rape and torture and mutilation and burning alive of people, etc., etc., etc. And the fact is that they've been holding our hostages there for a year. Now, this war could have ended a long time ago if Hamas would have returned the hostages and would have decided to see the Palestinian people and not its jihadist principles and ideology. Hamas is the one that is really to blame for the suffering, the terrible suffering of the Palestinian people. I think the Palestinian people have gone through a very difficult time, but the one that is responsible for that is Hamas. If Hamas had not attacked Israel, if Hamas had been willing to arrive at a hostage deal and to return all our people, if Hamas had been willing to exit itself from the civilian population in the Gaza Strip and not make the civilian population to be a human shield for them, then the whole situation in Gaza would be completely different. But it's part of Hamas's ideology, as is also Hezbollah, is to entrench themselves in the civilian population, to create their headquarters inside hospitals, inside schools, inside mosques. And then it's very difficult to fight a terror organization that is embedded inside the civilian population in such an enormous way, and in addition to that, built an underground city in tunnels under the Gaza Strip without having civilian population harmed. It was never our intention to harm the civilian population. And I think that Israel, the army, has been doing more than most armies in the world in order to try and protect the Palestinian civil population by creating the area in the Mawasi, which is an area to which we ask the people to evacuate to so that they would be more or less protected, in enabling humanitarian aid to enter into the Gaza Strip despite the fighting, and to make sure that very big quantities of aid are being distributed, to try to address problems such as diseases and so on and so forth, giving warning to people to please move away from certain areas so that they're not hurt. So I think that the Israeli army has done many, many actions throughout this whole year in order to minimize the casualties and the suffering of the civilian population in Gaza. I'm very sorry that Hamas doesn't care about their civilians at all and is doing the opposite. And by the way, regarding the humanitarian aid, as you probably know, Hamas is attacking these trucks. They're attacking the UN drivers that are driving these trucks. They're taking over these trucks of humanitarian aid, and then they sell the humanitarian aid back to the population in a very cynical way. Instead of distributing the humanitarian aid, they sell them to them and make a huge profit from this and use this money in order to continue to arm themselves and to continue fighting. And also we have seen recently different statements from countries that traditionally are allies of Israel, including USA at some moments that they were also having discussions in supporting Israel, considering the armament, and also France. We had only a few days ago French president saying and mentioning the possibility of an embargo towards Israel. How does the government of Israel see this approach
of traditional allies during this time? I think that the United States has been standing by Israel in an outstanding manner since the beginning of the October 7th events, and of course beforehand, but we're talking now specifically about this. We can only thank the United States and President Biden and the administration for the support that it's been giving Israel throughout this very difficult year. They don't save any efforts in order to assist in any way they can, including bringing over their assets, their military assets into the region in order to try and protect Israel. Regarding France, especially since France knows what the situation in Lebanon is and how Hezbollah has actually overtaken the country of Lebanon and has actually been the force that has been controlling more or less the politics there and so on, it's very surprising that they choose to close an eye at what Hezbollah is doing and threaten Israel with stopping arms sales. Ambassador, in your opinion, with all the developments that we are seeing also in other parts of the world and what is happening also in the region, in the Middle East, can we talk about some shift or change of world order? That's a good question. I think that it's very clear that countries like Iran are active in trying to fight against the democratic countries and so on, not only in the Middle East, but you can also see all of their detrimental actions regarding Ukraine and other regions. So I don't know. I mean, we've been dealing for many years with the democratic world versus the autocratic or dictatorships and so on. It's hard to say, if this is a whole shift in world order, but definitely it's very clear who's on what side. Yes. Let's focus also on the developments in Kosovo and in our region. How do you see the developments in the Western Balkans? We have often seen mentioning the Russian influence, mainly through Serbia. Do you see that there could be an escalation of the situation also in the Balkans? I very much hope that, of course, there will not be an escalation in the situation in the Balkans and that the dialogue process will be able to advance and to arrive at agreements that are beneficial for bringing about, a real peace in the Balkans as well. Undoubtedly that, developments that happen in other regions can maybe have effects in other regions, but I hope that this is not the case in the Balkans. And in all this created situation in different parts of the world, how much attention does Kosovo currently have on the international agenda? I think that, there are a few regions that are taking most of the attention, the worldwide attention, unfortunately. And of course, the first one is Ukraine and Russia. And in the last year, it's been Gaza that I think took almost all of the world attention. I think there are very difficult things that are happening in other regions of the world, for example, in Sudan and other places. And I assume that, the Balkans is getting attention, but of course, not as much attention as these other conflicts that unfortunately are very, very bloody conflicts. Yes. Ambassador, we are approaching the end of this interview, and I would like to ask you about somehow a prediction. There has been talks about ceasefire in between Israel and Hamas with mediators of like Egypt and Qatar, but also now we are witnessing escalation also in the north.
with Lebanon, with the war of Hezbollah. Do you see that there is going to be a ceasefire close or soon, or how, in your opinion, what is the prediction that will happen in the future, or how soon the wars will end? You know, it's hard to be a prophet and to give a prediction to what will happen. I can only hope that the fact that Hezbollah has been strongly beaten in the last 2 weeks is changing something in the thinking of the leaders of Hezbollah and Iran, and that this will, of course, I think, influence Sinwar in Gaza as well. For the first time in a year, we heard the interim leader of Hezbollah say that they're willing to consider a ceasefire. And for the first time, they didn't create a linkage between the fighting that is going on in Lebanon and the fighting and Hamas. So this may be, a positive sign that something is shifting in their thinking, and that they would be willing to arrive at some point at some kind of diplomatic agreement that would push Hezbollah back at least 10 kilometers. And then, of course, there would have to be arrangements regarding armaments and other issues. And I really, really hope that once Sinwar sees that he doesn't have any more the support of Hezbollah, and that the reality has been changing, that hopefully he will also acknowledge that there's a need to arrive at a solution for the hostages, and hopefully to arrive at a deal to release these hostages, so that hopefully there'll be a possibility to get to a ceasefire in the Gaza Strip as well, and then start talking about, the day after, and how the Gaza Strip will be managed by whom, and how it will be rebuilt. So I really hope that we'll be very soon on a different track that will hopefully lead to a ceasefire and to regional agreements. We hope so too. Ambassador Ziv, thank you very much for being in our program. Thank you very much. Good afternoon. Të ndëruar shikues, tu përfundojmë bisedën me ambasadoren e Izraelit në Kosovë, Tamar Ziv, me të cilën biseduam për zhvillimet aktuale në lindjen e mesme. Ne ju falenderojmë për vëmendjen dhe ju ftojmë të qëndroni më tej me programin tonë.